nderuar deputet, të dashur qytetar. Nuk e di se a ka ngjarje më rëndësi për një vend se sa votimi i qeverisë së saj. Kjo është në fakt vetë situata ku askujt si ban përshtypje, cilën e ka sjellur Lëvizja Vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, vendin tonë. Shumë nga ju të dashur qytetar, sot mund të bëni një pyetje. Pse jemi këtu tani? Dhe si u bë pas gjithë atyre premtimeve që i shkrepen me aq zhurmë, pas 6 tetorit të shembe gjithçka në më pak se 50 ditë. Atë që e quajtën shpresë e kthyen në një mashtrim të madh dhe të papar. Të dashur qytetar, kjo është një kohë kur në vendin tonë mashtrimi dhe urrejtja janë instaluar si standard në politikë, që manipulimi është bërë mjet i frikshëm përfitimi, ndërsa tyftërsia normë veprimi. Të korruptuarit flasin për ndershmëri e dhunuesit për liqë, urësia merret për liksi e agresiviteti për virtyt. Flasin për varfri, por të varfër nuk janë. Flasin për papunësi, por të papun nuk janë. Flasin për oligark, por me oligark mis janë. Ata që mungua në historinë tonë të re, flasin edhe për një qlirim të ri. Mohojnë gjithçka dhe akuzojnë se cilin. Si pas tyre, 20 vjetë liri janë vite të zeza të Kosovës. Por nuk dim cilat janë vitet e bardha në Kosovë që ata po i marin si referencë. Çdo gjë vën në dyshim historinë të tashmen dhe të ardhmen, përcaktimin për shtetin, gjitha vlerat dhe çdo të arritur. Vën në pikpyetje edhe partneritetet tradicionale ndërkombëtare dhe flasin për një utopi bolshevike e cila e ka tronditur Evropën për 25 vjet. Të dashur qytetar, pas 20 vjet lirie, këto dilema, kjo urrejtje dhe ky mohim brenda dhe jashtë janë rrezik nacional. Ato nuk e rrezikojnë vetëm pushtetin e dikujt, fatin politik të individve ose partive, por rrezikojnë qenësisht ekzistencën tonë si shtet, sovranitetin, territorin, vetë fatin njerëzor të njerëzve tanë, jetësor të njerëzve tanë të Kosovës, të rinë dhe patriot. E kanë kthyer Kosovën në arenë të tyre mashtrimi, por Kosova shtetë nuk është dhe nuk ka qenë asnjëherë vatër e rrezikimit të Evropës. As për krim, as për korrupsion dhe as për terrorizëm. Kosova shtetë është sinonim i paqes, stabilitetit dhe tolerancës. Kosova për 20 vjet nuk e arriti Evropën e zhvilluar as si standard jetese, as si zhvillim. Por nuk mbetëm as pak mbrapa Ballkanit ku jemi. Jemi shteti fundit i liruar në Evropë, por ende mbetemi shteti më i izoluar në Evropë. Të gjithë dua më mirë dhe më shumë për vendin, por e mira nuk vjen prej fjalëve dhe punëve të këqija. Aq më pak me politika qeverisë se si këta tre muajt e fundit që premtuan shpresë e parajs, por sollën dëshpërim e varfëri për qytetarët. Në kohën më të rëndë të pandemisë dhe pasigurisë ekonomike, kur ishte i domosdoshëm bashkëpunimi, kryeministri i doli punë me të gjithë dhe i shpërfilli të gjithë. Nuk pranoj përkrahjen ligjore që i afruam në kuvend, por shpërdoroj jashtëligjshëm paranë e shtetit dhe goditi pa mëshirë biznisin privat. Blokoi investimet publike,
që së bashku me remitencat e zvogluara të bashk adhetarve, dobësuan konsumin dhe rrezikuan qarkullimin e paras në treg. Nga fundi i vitit, nëse nuk sanohet gjendja shpejt, do të shohim falimentimin e qindra e mira kompanive private e me këtë edhe humbjen e mira vendeve të punës dhe pagave në sektorin publik dhe atë privat. Në të ardhmen, Kosova do t'i humbë qindra miliona euro vetëm për shkak të vendimeve të gabuara të kësaj qeverie. Kjo do të thotë, gjakderia financiare më e madhe dhe më tragjike e Kosovës në 20 vjetë, si produkt i qeverisjes 100 ditëshe të Albin Kurtit. Si paradoks konfirmimi edhe me vetë planin afatmesëm të shpenzimeve të kësaj qeverie në ikje, që e quen të vetën shpres, viti 2022 e parashe Kosovën e zhvillimit të vitit 2019. A ky ishte premtimi i tyre për shpres e parajs? Nuk qeveriset Kosova me mashtrime, pa politika ekonomike e me njerës të diskredituar. Nuk lihen pa mbështetje në kohën më të rënd të tyre punëtorë dhe ndërmarsit privat dhe nuk rrezikohen pagat e shërbyzve publik. Albin Kurti po ik prej vetës, jo prej të tjerve, por e ka dëmtuar rënd Kosovën. Këtë qytetare do të përjetojnë në shtëpit e tyre shumë shpejtë.